Çka po rrin ashtu? Hajde, çu, mbledhi. Çu de? Qa po më kqyr ashtu? Edhe oborri është i pastër, po ti je bërllogu këtu. A p'i sheh more? Po çifti i saj lyp plumb n'mjedis balli. Boll taf, boll! Boll më mshile gojën! Mshile! Veç thirrëm kur me ardh me ju marrë. Hajde dil. Ej, zot, o zot. Rumi met. Veç ka me sa më ndihmë. Në çfarë këta bërë, po më shfrytëzojnë, mu më shfrytëzu edhe ty ajo. Qika, duro qika, Ne mbledh. se Zoti të sheh. Duro. Hajde, hajde. Hajde, mos u mërzit, hajde, na fal. A diçka? Ku kush i ka bërë ti? Se s'jam su vyt. Jo, bërë më në më shumë ta. Hiç. Duro qika, duro se Zoti sheh. Duro për që ata erdhëm. Veç mos me t'lanë me hek ti, me hek bashkë me ty. Veç edhe pak kanë. Miron, që ki burrin e djemte, ta zgjata dorën jashtë me të fol, e ti ma le dorën kaci. O, s'ta lash dorën kaci, po i pata durt e përlyta, tu ta hjek bërllogun atje për jashtë ty. Ah, kafe për musafir po, a për vjerrën jo, a? Qika eme, pse la vjerrë pak? Mos fol për kafe, se kafen e pi kur du. Ama ma keq është me m'lanë pa nip. Djali jem do me met pa fmi. Kafja nuk ta mush shpirtin, po nipi. Kush mos përzihet në punë Zotit? Kur t'ja falë Zoti, mirë se vin. Qika eme, a i bune tesha gati? Po veç po thirri Rinore. Për çfarë tesha e ki fjalën? Për tesha, pe marr qikën në të pam. Se që 5 muj ditë nuk u ka në shpi t'vet. Tjetër kush vendos, a vjen kjo a jo, e jo ti. Që? Rinori nuk ja prish qefin qikës tem. E ti, ishalla në hanë po hyp. E shohum, a del fjala jote, a jemja. E shohum. Alo, Rinor, që je tu bo? valla që ti? Hej, e, po menoj për me shku me nejtë te nona pak, s'di, e, po kam nevoj me nejtë me ta pak do ditë edhe shumë bre më ka marrë malli, a të pengon? Nëse ma jep fjalën që kthehesh apet, shko. Ama po më duket që është lojë. Një lojë e prind betu. Janë ka duj me të marrë krejt e me do prej meje dhe ne. Mos fal ashtu bre, janë prindët e mi, edhe ata s'menojnë keq për neve, bile për ty hiç se hiç, ata veç dojnë me na pa mirë edhe rahat me konë me ty. E di unë, kur të dikush me të ndalë, nuk e bën me fjalë, po e bën me lojë edhe me fjalë plan të fortë. Jo, Rinor, mos i ngatërro bre shpirti jem senet. Nuk na prish kush dashninë tem për ty. As nona, as baba, as krejt bota m'u çu n'kom. Hajt shko pritëm dhe unë se jam nga shpije. Hajt, u bo. Hajt. Çka nëse? Vërtet janë prindt e mi tu m'bo kurth? Po jo, jo. Nona jeme s'ma kish bo kurrë këtë sen. Ama, nashta edhe ma kish bo. Prej tutës babës. Jo. Jo more. Ata thjesht janë mërzit për mu. Edhe unë jam mërzit për ta. Nuk e di pse Rinori nuk më beson mu. Po unë, as për krejt botën s'e jepi Rinorin. As nuk ndahna. As nuk dorëzohna. A i bone tesha gati qika jeme? Mam, a po më kallzon diçka drejt? Po qika jeme. Mos je tu dasht me më largu prej Rinorit për gjithmonë. Që ty bën t'i kini pjas që të uno. Eh, Ai. Jo, qikë. Unë Rinorin e du si djalin tem. Edhe unë jam e lumtun që e kam një dhondër si ai. Po ajo Lumja është helm. Ajo do të më do pi ti. E jo ti. Rinori menon krejt ndryshe. Menon që krejt jeni kundër neve. Ai është burrë. Edhe ka frikë që të humbë. Një burrë që e don grun e vet shumë, fillon edhe me dyshu. Mos e gjyko qika jem. Ti je zemra e tij. A je e gatshme me luftu për këtë dashni? Se nuk mjafton veç me dasht. Po duhet edhe me luftu për to. Rinor? Ne nga. Nuk jam ka me marrë qëtash. Shko rresti te nona sa dush, çla dhe tani kur vish na flasim. Faleminderit. Je gjithçka për mu. Hajt, po. Të thirri tani. Hajt, shpirt. Hajde që. Çka po bën me këtë çantë Mirandë? A po më kallzon? Ka ja ke msy me këtë renë teme ti? Lume, lutna mos ju përzi qikës tem. Thjesht pe marr çantën me rroba qikës tem, po vjen do ditë te na me nejt, Rinori ka dhonë leje, çka po përzihesh moj ti kaq shumë? Pa fol me mua? Pa më vet mua janë renet, a jo a? Qysh more mundet me ndodh kjo, pa fol me mu? Qysh ti merr vendime për renë teme? Lume, nuk ki nevojë me u bo nervoz, se pe di që e ki veç pse Rinori e ka marrë një vendim si burrë. Po shkoj do ditë, po rri te nona, edhe Rinori m'ka jep leje. S'ka kurgja të keqe këtu, qe pesë muj nuk jom kon. Ti po m'kallzon mua? Ti s'po merr vesh, Venera. Ti po merr vendime pa m'vet mu në këtë shpi. Ti po punon mas shpine teme. Tu bo plane me nënën tane. Venera mos harro. Hala je nuse në këtë shpi. E nuk ka me laperu ti me nënën tane, ka teke ty. Lume, fol çka të dush. Veç edhe ti po harron që reja jote është qika jeme. E ti nuk mundesh me vendos çka bëj unë me qikën. More vesh. Mirand, unë hiç nuk po të besoj ty. Po, qetash unë e thrras Rinorin edhe e kqyri çka po zihet.